Momenti i tëftuarit special në këtë të diellë maraton. Dhe ai është as më shumë dhe as më pak se sa Rez Veleshnja. Faleminderit, Manush. Si je? Mirë se erdhe, faleminderit që pranoi ftesën tonë. Faleminderit, më vjen keq. Sa herë të ftohesh, Manush, që gjithmonë unë do të jem i gatshëm për ty, se një Manush ka topi. E një Manush ka gjithë Shqipëria. Ne sot në një minutazh të kufizuar duam të njohim tre aspektet tuat. Aspekti njerëzor, aspektin tënd prej autorit dhe kam ndjekur gjatë kësaj jave një intervistë tëndën lidhur me teatrin, një televizion tjetër. Aspekti jot serioz më ka pëlqyer çamet për tema serioze. Janë tre gjëra se njerëzit gjithmonë në rrezë të shohin ty si e nisi nga kjo fundi ndoshta, si njëri të humorit dhe sa e vështirë është ta marrësh seriozisht një njeri si puna juaj kur flet për tema delikate siç është ky rasti i teatrit. Për sa i përket kësaj pjese se gjithmonë është diskutuar dhe është thënë që ose ky është një aktor humor, jo vetëm për mua, por për këtë. Ideja është që një aktor është funda fundit është një njeri, si ka një jetë të tij, ka një jetë të tij, ka me të gjitha problemet dhe me të gjitha le të themi thonjza bashkëvuajtet si komshin të tjerë. Thjesht ne kemi diçka më tepër që e bëjmë diçka që është publike. Kjo do të thotë që un kam mendimin tim dhe absolutisht më takon ta shpreh, por në një vend të tillë ku portalet janë shtuar, opinioni publik është shtuar dhe shumë njerëz kanë në dorë tashmë një e themi le të thuash në thonjza kanë të drejtën e fjalës. Ti nuk mund të thuash më asnjë gjë dhe fakti që ti je publik nuk je më i rëndësishëm. Në kuptimin e kësaj që ti flet diçka sot tashmë ai 14 vjeç nga mbrapa të shkruan të shan të bën ta denigron figurën, gjë që kjo i ka humbur dhe gjitha vlerat e të qenit edhe një artist edhe ti mund të japësh shumë pa ai të shan për një mendim që ti jep, ai të denigron, të poshtron, ndërkohë që ti ke 12 vjet, jep art, jep vetëm humor. Unë mendoj që ti merr shumë dashuri. Po më sigurisht edhe në rrjetet sociale merr më shumë dashuri. Po sigurisht merr më, po merr edhe nga këto që nuk besoj se asnjëri nuk ka qejf që ti shohë këto gjëra. Mund mos më gjyko për atë pjesë, unë jam dhe njerëz thjesht, kam dhe mendimin tim, opinionin tim. Mirë, por në rastin konkret ne detyrohemi që mos flasim fare më mirë, bajmë qendrim asnjëjës edhe pikë. Dhe në fakt, unë them të drejtën, unë asnjëjës tema ka të bëjë me ty se teatri është afër sferave tuaja. Shiko, ka të bëjë, është afër si karakter, pavarësisht do thuash ti, mua nuk më ka thritur njeriu që të luajë ndonjëherë në teatr. Kjo është mbase prej faktit që ka dhe shumë aktorë të tjerë që janë në këtë zhanri, unë jam ke pjesa e humorit, por ka të bëjë në akademi me Oltën, me Elvana Gjatën, me gjithë të. Po mirë, mirë, sigurisht me gjithë të plejad. Si është kjo plejad? Ja, po grup interesant artistësh shqiptar. Sigurisht nuk e vën nuk e diskutoj fare, se madje janë më të mirë, Lisa Kujovsa ka qenë aty, Nik Xhelila e kam qenë në klasë. Jonida Voksh. Jonida Vokshin që është, domethënë, Jonida që e kam madje e kam shumë. Që je afër teatrit goxha. Po sigurisht jemi afër teatrit, ne kemi përqen afër teatrit, por problemi qëndron se është një, le të themi, një shtëpi që i përket më shumë atyre që e kanë, si thua, e kanë përdorur atë shtëpinë. E sa? Pra nuk mund të dal unë dhe të flas unë tani për shpinën e dikujt tjetër. Unë jam dakord që për shpinën unë sigurisht kam opinionin tim, por kemi frikë të flasim sepse jemi të sulmuar nga këta njerëz që shkruajnë. Po më pëlqeu, kur domethënë e kam shjuar atë intervistë për aspektin serioz dhe më pëlqeu çamet qendrimi, edhe qendrimi patjetër më pëlqeu. Vazhdoj ta them dhe jam tifoz i asaj që kam thënë, tifoz i fjalës time, madje jam besnik edhe shumë si thosh patriot i asaj që them. Okej, okej. Që në një stadium nuk pyetet, nuk mbaj anën askujt në këtë që po them. Nuk e di sepse nuk arrin ta kuptojnë njerëzit. Në një stadium nuk pyetet as Neymari, dhe as Ronaldo, dhe as Ronaldinho se çfarë ngjyre do bën stolat lart, dhe do rikonstruohet apo jo diçka. Nuk pyetet njerëj. Okej. Okay. Kurse në rastin konkret, mua më duket që kanë respektuar përkundrazi fjalën e një futbollisti në thonjza që është Kadri Roshi Rafet pas. Sakt. Ai ka thënë le të bëni teatri i ri. Unë nuk e di fare çfarë ndodh me prapaskenat. Aty ka njerëz që duan të bënë ministra kulture, që duan të bënë drejtora teatri. Mos hym, mos hym të mos sa pjesë dhe nuk më intereson. Mos abuzojnë edhe me intervistën sot. Unë nuk i hyj kësaj pjesë dhe nuk më intereson fare. Dhe sinqerisht nuk më intereson më. Rez, do të bëjnë ç'të duan. Unë e konsideroj veten nga ata njerëz. Nëse del gjithë Tirana do jem dhe unë atje, por nëse dalin vetëm 50 veta për të mbrojtur teatrin, këtu më duken interesa personale. Nëse del gjithë Tirana, jam dhe unë aty. Okej, nuk mendimin tënd edhe atje dhe kështu. E mbyllim. Ka një gjë që më intereson ta di, sepse unë u habita kur aq mirë sa të njohun ty. Ti kishe bërë një tekst të parodisë të Vlorës para 25 vjetësh. Katërt ata janë të mrekullueshëm, tashmë janë dy. Unë po gjej rastin të them dhe po i drejtohem ministrës, lutem, kërkoj një nder, Robert Drenikës, le të bëhet në pallatin e kongreseve, fundja 50.000 lekë biletën ta bësh, ishe sigur që për trenet do mbushet plot, vetëm për të parë, në një jetë,
të Robert Drenikës e mbledhur me filmime dhe me kujtime, të po ja kërkoj nder, domethënë nga ana ime, ju lutem. E the mesazhin dhe e mori kush duhet ta marrë. Faleminderit shumë. Aspekti jot njerëzor na intereson shumë. Unë di që ti të shkruajnë fëmijë të rinj, po të gjitha moshave, që duan ku diun një mesazh nga ty, një uri ditëlindje, pak dashuri nga ty, si dhe Terezi dhe Sara Shtoka. Shumë raste për shumë marrin. Janë bukur këto. Kam shokë miq, kam dhe njerëz që janë shokë të shokëve, miqve dhe marrin telefonin zot. A marrë se quni vetëm ty të ka idhull për shumë. E këto gjërat? E, ja fëmi, do më dhe në 10, 12, 15 vjeç, të ka idhull dhe, por nuk më shkon mirë me mësime. Fëjnë një gjëtë dhe unë e marrë telefoni dhe mund, alu i dhe mund gjatë gjibetimi jam, të gjokë tu, që të më takosh mua një ditë, ua, do më takosh dhe da i, se që të më dhe fëmi. Nëse ti më son, më ka marrë telefon për shumë, quni ishte me 6-ta, me 7-ta, më ka marrë telefon dhe më ka thërë, rezartë dhe falenderi qumë, pëse, i thashu, ma ngellëm fare. I thashu, ore, i thashu, pa, të thashu, të mësosh, Jo, po unë tani tha kam ndje vetëm te ty, tha, shikoj vetëm videot e tua. Edhe shikon vetëm, tha, ma more në qafë tani shikon videot. Që dua të them, portokallia në fakt nuk është për fëmijët, por ne s'kemi çfarë bëjmë, dhe nga kjo anë ndihmojmë. Kjo ishte pjesë e shakas, ata sigurisht mësojnë më shumë, nuk diskutohet. Përpiqen më shumë të jenë kështu për. Po, edhe këto idhuj që vijnë nga bota e artit dhe nga portokallia, për të rinjt është gjë shumë pozitive. Fëmia gjithmonë është përsipër. Unë kam qenë i vogël, e mbaj mend. Unë kam parë një herë Altin Gocin, unë kam qenë me babin, edhe babi që shkoi për të ndezur cigaret dhe thotë ke çakmak, dhe unë u pa, e shtrua nga dora, i thonë pa, është ky mërë që këndon atë, o, merë më o vlada, kupton dhe shikoja si, unë e di shumë mirë se çfarë do të thonë për fëmijë. Unë se harroj dhe kam një gjë që është kulmiri, ka qenë kulmiri të folve ky ke drejtë. Kulmiri të folve. Se ti e ritme atë fatin. Sigurisht, jam ritme, absolutisht. Edhe ka qenë kulmi dhe unë u pa, janë këta dhe i shtrua babi dorën pa fund dhe babi që thotë do të thotë të dalim një foto me xhaxhin, ishte një xhaxhi që vinte me një aparat në dorë. Edhe ai po çifte për shembull ne kështu ta kërcisë edhe 2000 lekë. Rezë me ty ikin dhe minuta, dy gjëra të fundit. Pa. Ore, këto thar jep një kështu një deklaratë fort para kamerës, si thotë ti? Gjithto thashë theme për portokallin më. Jep një deklaratë. Çfarë të themon portokallia është portokalli më, unë nuk e di. Unë deklaratë nuk kam pse ja pun. Unë fund e fundit jam një aktor i kabaretit. Se kush ikën, se kush hyn, se kush del, këtë e din vetëm portalet. Ne e marrim vesh të fundit. Okej, okay, edhe kjo është blen. Rez. Po. Dhe i gjithë fundit kam se po shof që po piqet skenat për ty. A sa bukur. Ashtu si që kështë ndërruar ti. Po. Si e kam ndërruar më? E di, si që flasim në koridor me njëri tjetëri. Si është televizioni sot? Ma përmlidh të. Kjo lufta që kemi midis tendencës për të marrë sa më shumë views. Ti e njohë si mirë televizionit. Në qarë ullu kry që jemi sot? Si pas Rez Veleshnjës? Sigurisht. Nuk kam 12 vjetë në televizion, më thonë drejtën. I bëj, ma di këtë sezon, bëj fix 12 vjetë në Top Channel, në Portokalli. Tu shumë njerëz, domethënë kanë të drejtën e medias vogël, më thonë za. Përmjet një Instagrami ai ka të drejtën e fjalës dhe pranë është sfumuar pak fakti që televizioni fuqia e madhe dikur ka qenë TVSH, le të themi. Sot për shembull TVSH-ja njerëzit nuk e njohin fare, po njohin vetëm faturën e TVSH-s, nuk e dinë që TVSH ekziston në televizion. Vërtet. E kjo është e vërtet. Rrim shtremër të flasim drejt. Po vazhdimisht i paguën taksën e tjerë etj, okay, kjo do funksionoj. Do vazhdoi, politikat vazhdojnë etj, leku do qarkulloj. Por në fakt, drejtësa e rrugës për mendimin tim për momentin. Je gati të përballesh me Nevinën, Firalbën, Xhirën dhe Alesjen? Tashi me ato të përballen burrat e vetë vllajut përballen mua. S'kan fuqi janë katër copë. Rez Veleshja në përballen e madhe. Eja. Dhe gjithçka e përgatitur me dorën e tij Ervin Kurti. Po Manos. Ja ku janë. Sepse Rezi më sa erdhe. Si se kom një para se të flas se nuk kam drejtën, po me thonë të drejtën do kisha shumë dëshirë, vetëm nga gocave do t'i puthja dorën vetëm Nevinës. Puthën distancë. Edhe këtyre të trejave të tjera, të tjerë me ju jo, e para, e dyta. Se, pse Nevinës? Bëni si të bëni. Një herë filloi Nevinës dhe Nevinës. E, në se ondash, pa unë burko, se këta këtë zonë fusën kurth mua. Qanë të Nevina pas Manushit që me kaf, se Firalba që me bardha, që mërë pas. E të ruan për erë të parë. Bolë mos e mytëm të shkretin Manush me qaniu në shkret. Në rrëku jemi? Ka me ishtë dorë nga qaniu për fondimit. Ke ishtë dorë nga qaniu? Nuk ka në rrëku. Ka të rokinë dhe ka ishtë dorë nga qaniu. Re ato, ullë të rrëku për bardha. Këto pupacat ku janë se i kam shumë qefët. Do vidhe ata, do vidhe ata. Kam përpushim sot. Ullë të shpikim pak situata. Pa shpikim. Ti prezentojmë dhe kolegët e mia, Firalba, Alesja, Nevina dhe Arqira. Kur kene filluar punë se ne nuk e dim. Mua më ja prezanton. Do t'i prezantoj, mos i do që ti. Prezantoj asha pa me bisë për zotri, jo mu, që ku keme mu. Unë kam për ty të dëtyrë të ta prezantoj. Arsye sepse, ne jemi mbledhur të gjithë, to është se ti kur merë pjesë në debate televizive, ti e duron nëse nuk e duron dot argumentet të nuk e dim, po mund të çosh, mund mos çosh. Tani fillojmë nga Nevina, pastaj Firalba, Argjira dhe Alesja dhe në fund. Ke vënë kod të fundit që po flet si Manushi?
Zidh një nga vajzat e Ediell. Po. Për ta zëvendësuar, ti cilën do zgjidhje? Nuk ja pas një koment. Po do t'ja pas patjetër. Në mënyrë hipotetike. Po se dash do ikësh ti, pjesisht, ishte kështu, po se dash do të çohesh. Jo, unë ri këtu, nuk çohem. Kam pyetje tjera. Okej. Kë do zgjidhe unë nga ju të katërta? Po. Tash. Ja, kop, doni direkt. Po. Ti erdhi, shtu çik mandi? Jo, shtyrja mos. Ikë do. Çiko. Ty ne vina, le të themi që të kam gjysëm timen. Të themi të... Me mik. Me mik. Jemi që me mishne. I dim. Ashtë, i dini ju, kemi shok për bashkët. Ti je 7 vjetë e zënë, nuk duham të merën në dy. A lesin, s'nga të rojemi se vjen dhe një me qëndë këshu, se a bua një shoki. S'kemi me mbanë, me shaka. Që një që më smarë. Mërë gjore gjithë fejuar e qizim këtë. Oke, regu, ma lesin, pra. Ngeri Alesja. Dhe shumë do zjedh Alesja. Po sikur mos dua. Zdo ti? Zdjet Manushin. Jo, Manushin nuk talë shumë. Bravo, Alesja. Ma Alesja, ke gotë. Alesja, po jemi të shpismë, me muaj gjithë me Alesja. Me muaj gjithë të bësh puqe. Do të thëmë njëri tjetërin. Pytja radhës, për Rezin. Duket në njëherë si kur ti, Altin Bashën, është e mëte për si baba, si sa regjizor? Ja, më e shofë si një shoku në burit motrë, si baba. Alshu, si baba. Po mirë, atë bërë pak me hatër të? Me hatër mua? Nga që unë kam shumë role duke si kur ma me atër, po në fakt role t'i kam përshkak të asaj që ka dy unë të bëj. Por që menagjohet nga Altini, kjo pjesë nuk ju të përzijet. Këtu në top të pak të ne dim gjithë, që ke më burë? Që më postoesh? U drejtua! Ti më kek shumë, nuk e ti që ke me mua. Azi, unë kam shumë gjanë, ti e di shumë mirë. Atër, duke pasur për asysh marrëdhënien që ti ke me Altin Bashën, si ka mundësi që ti nuk e asë një rol në vepra që Altini ka vënë në teatr? Asë një rol të atër. Atërë jebi përgjigje në vinës për atë që thamë për para. Kjo është përgjigje ashtë. Jemi më regullë, me që se thaj kësi baba, s'ke asë një rol të atër. Shumë bukë, vazhdojmë. Altine, mori mesajin duke në i roli këte nga teatri. Që si shkiqë. Pytja e më për ty është. Po e më. Kure e mitën, dikë. Kë filloj tu me mitu mu. Ja merë përgjigje. Kure e mitën, dikë. Më shumë sukses ka fama ati personit, apo aftësia jote, primitim. Nga që më thyrë si punë, nuk ti më të ndaj këtë pjesë. Të e theme sinceritet në pasër ti. Thjesht e shikoj dikoj që më duket karakterë për ta bërë. Dhe se që farë bëna i robin jetën e vetë, për mu pasaj këthet një karakterë. Ajtë më imitë mu pak? Qka me t'imitu Benjari, se t'ko shku femër për jetë. Hajde i dikoj. Unë kam qef to se shpatin ka sapin, e kam shumë shok, sa për informacione dhe... Shpatin e ka të pojë se është gjysë di brangë, shua. Dhe ja marri qik me të dhe sërë, shkua tja, a, marrë që shbojsh, dhe marrë, marrë rajt taj që shbojsh. Marrë të rajt, dhe bajt taj që shbojsh. Dhe më thënë, këtu kemi të bëjnë... Po, Sabah Herber Allah, është arabisht. Ah, okej. Kjo është, shkemi qa bënë, iqë mirë po ri, po ti, shkemi iqë asë një gjodhe unë mirë po ri. Me thonë drejten kam dy, është e në base mund duket, së të dishme, përshë e i drejtori shkollës një dhe i kam një nga tropoja, ha baba, që i boja një me mustache, që i vija me stek bilardo, nga zvija nga dhe versionesh. Po më i dopti? Më i dopti ka qenë një rol është spiuni, që e di dhe liri lartë, liri e gjithë, një përshënesë është rolës. Një Muhammed Regjizori. Muhammed Regjizori është shumë një. Që është më i dopti? Roli me i topët është roli spionit, një nga rolet më gjotë që kam bërë. Së shko spionit, së shko dhe. A ka dalë në skinë apo jo? Nuk e di se si nuk më hoqën atërën nga Portokallia. Sa kishtë ajo në fakt. Shpëtova, kjo është fakt që shpëtova. Shpëtova unë vetë. Misia, përsa, të shpëtoj. Misia, misia, futa njerës, dhash lekë. Shkova fjeta pastaj me njerën. Unë temë që është aftësia. Me rrë. Ergullova. Hajde të vajnë, ajde i vjojnë. Alesja është rada për ty. Rez, qëfar i bën vajzat më shumë që të shmëndem pasteje? Fakti që i bën qeshës, që gatuan, apo që i bje baterisë? Që bën te? Që që bëj unë. Që i bën vajzat pra? Shmëndën se është ai që dalë televizor, së arrinë dyurën kafe, i ka unë dhaj. Se kësë të blika shpi, se ka darë në modë, sot. Se thua? E, ju se kuptoni se me thonë drejten... Me thonë të drejten, ju e një gjitha goca shumë të mira. Si që ishë, nuk kam shumë respekt për të katra juve, ju njofë, po thuj se shumë mirë, janë goca që, sinqerisht, ato
që keni për krau, duhet t'jen aq shumë krenar sa unë do isha krenar nëse do i kisha motra. Ua, hajde gota, duhet të vitë për ju. Hajde. Mamë, se ka i nuk do e nga të mojë rezin. Mamë, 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 nuk do e nga të mojë rezin. Ti qik me të fut me kjo. Ja, pra ne po dhe shqiptari shumë i poshtë. Ja, shqiptari shumë i poshtë, të thashtu, që tha, unë thashtë një gjithë të mirë, kjo e përri për të, kjo e përri për ata, kjo e përri për, si punë e politikanit. A që nga tretarit. Maskaraj në dyrë, sa vodhi. Po kjo më thaj kjo, kjo e më idiot se kjo, po si s'bëri një vilë kjo idioti. Po kesh të vjetësh, kesh mos vjetësh. Do një intervjisë për shumë? Me më këshu e mërë? Po, është të danisë do të darë më të rësë njërë. Përgjigje nduam në. Si që nëzë për jotë rezi? Emrin, Naim. Naim? Po, si më të thimë nga me emrin, unë të që që këmë bërë. Në thë e mërë bërë, në thë e datë e martesë. Për që më frasme, të kile do mode, apë të kile salon. Se ke ka që problema, je i lomë tërë. Unë jam shumë i lumtur, po jam për veten time, nuk jam për ty më shumë. Duke se pas ke frikë për jasaj. Edhe njerë, jam i lumtur. Pas ke frikë për jasaj. Edhe njerë, edhe njerë. A i burë që s'ka frikë nga gruja nuk është burë. O? Frikë në thonjë, zë. Manula e ti, boj, manu që. Frikë në thonjë, zë. Jo frikë, respekt. Ashtë respekt. Ashtë respekt. Jo frikë, frika ishte thonjë, zë. U kam respekt për privatësine asaj që kam për krau. Që që s'kam si e përdorë emrin asaj. Atë ti e paske një vajzë për krau. Person publik me lërtë flasë, mos më bëjë si Shqipëria Live. Ajo është privatësie e vajzës. Se që faj ka vajza që jam u person publik dhe të përgojot e emri dikujt që nuk njifet, ajo nuk ka pik lidhe dhe nuk më duket normale. Dhe më vjen një njeri që punon ke instituti mos të athem dhe njerat, të që parë, dhe më thotë, si e ka emri, kush është, ca përle, kur martoni? Tani mundem. Pak të ndoptos dasëm. Nuk mundem. Ndoptos të dasëm. Më falë pak, dasëm. Do jeshte tavolina e nderit. Të themi gjë, a i e di së kush është ajo? Pa e di, ma e di. Dhe, kush? Do e mërë tani nga mu. Në imi e pra. A i e di kush është. Dhe ti nëse e di, unë si që ishë për të them. A të them vetëm një... A të them vetëm detaj, emi nuk do dhe a them, po do të them diska nga pamja jashme. Mund të them është bjonde. Që është? është bjonde. Opa! Rezi! Rezi, nësë për bjonde, dhe ti atë nuk amet e mua. Hajde. Për fundimisht, për kokën time, kjo është agentit CIA-s. E, zotri, së shrasishtu. Ja, se të ka dhe qik para kamerës. Betohet, bratë, zotje, disa sekret kam qenë kse radhe, po të arish deri këtu, bravo, të qoftë e vikut në më lërë të tja bërë. U, do të dhe jo, se nuk dhe jo, Dora. Nështë jo? Jo. Ti programet e tjera të humorit, i shikon dhe a qesh me to, përvesh Portugalis. Shiko, unë nuk është se nuk i ndjek, se sigurisht në kemi shok dhe kolege, me maru dhe shkollën bashk. A qesh? Po sigurisht, ka momente që dhe qesh, ore nuk kam se shajt dikë që bën një punë më vla. Jo, tjesht dojt adia. Një njëri që bën punë, nuk kam se shajt, deri sa të vdes. A i bën punë, punon, përpichet, qofta jo dhe një, le themi, më dhe rast, më e keqa. Nuk kam se shajt. A i shë përpjekur, ka udhë djerës, ka udhë të gjitha, mundim, kamera, njerës, backstage, blablabla, që ti di shumë mirë. S'kam se e të poshtë punën e dikujt, dhe kusha mu për thënë, zban. Nuk jam do të gjyqtarë. Unë e pastor për vetë. Ne që jam su me Rezi, ne këna vërsirë qeshi me tjerë. Kjo është problemi. Rezi, në këtë përgjigje, duhet që t'jesh shumë i sinqertë. Si që je? Do jem. Po do jesh edhe një qikë serios, ata e vendos ti. Absolutisht. Ti e ke një pikë të dobot, që ajo është mamaja jote. Po absolutisht. Nëse do i drejtoheshe në kamerat, për që fatë të kërkoj e falje asaj? Mami, të kërkoj falje që nuk e regulloj kërvatin në mëngjes. Dhe me këtë jetoj me babin vetëm. Jo, jo, dhe më tjeton me atë bjonden. U do të dojt ty të qosh nga e djelmër, ti e gati për të shuar. Ite mëndi e femre, pa i ka mëndi djelzore. Të lutem, ke një shko baseball dhe ati që kemi rrëpizit. Jo, jo, lëre, lëre. Manush, ka ishte kjo pjesë që në shkë përgjit për rezi. Parua me rezi. Atere, unë do t'ju falenderoj shumë juve njerë. Na leu me ambërëm dhe gjithave. E që se mbaruat edhe ti më falenderove dhe unë duat të bëj një falenderim për ju. Sinqerisht, ju falenderoj shumë, jeni njerëzit më të mrekullushëm, po ju them vetëm i gjë, dini për jashtë të ja hy dorë të gjithve, se disa zhurmë bërni kërë është portokalli adi. Rezë në leshja, dashur miq, ekskluziv të këtë djelë.
Kalojmë në publicitet, që ndroni gjithmonë me ne.